Andi Ismaili është djaloshi nga Gostivari, i cili vetëm një javë më parë u shpall kampion botëror në vallëzim modern në garat botërore të vallëzimit që u mbajtën në Poloni. Kjo ishte arsyeja që ushtruesi i detyrës drejtor i Qendrës për Punë dhe Politikë Sociale në Gostivar, Hazbisha Qiri, e priti në zyrën e tij Andin për ta nderuar me një mirënjohje për rezultatin e arritur me të cilin mburret jo vetëm Gostivari, por e tërë Maqedonia e Veriut. Ndërkaq mesazhi që dëshiron të përcjellë me këtë rast është që prindërit të merren më shumë me fëmijët e tyre, ti orientojnë nëpër aktivitete të ndryshme dhe drejt një ardhmërie të sigurt dhe jo në rrugë ku mund të ndeshen me dukuritë të ndryshme destruktive. Ne si qendër sociale i dëshirojmë shumë sukses dhe urojmë që në të ardhmen të na bëhet edhe më shumë krenar, të fitojë edhe më shumë medalje dhe ne të bëhemi edhe më krenar për Andin që është bashkëvendasi i Joni. Gjithashtu Andi është edhe bashkëvendasi i imi, është preforine dhe uroj gjitha të mirat në botë. Unë në emër të gjithë kolektivit të qendrës sociale do i ndaj sot një mirënjohje dhe do i them që të vazhdoni kështu fuqishëm me dëshirën për të përçuar mesazh edhe tek prindërit e tjerë, edhe tek të rritë e tjerë që fëmijët e tjerë mos i lejnë të paangazhuar, mos i lejnë rrugëve dhe nëpër kafene të ndryshme, sepse ata veprime vetëm do t'i orientojnë në dukuri negative, mirë po t'i angazhojnë si në sport, si në kulturë, si në aktivitetet të ndryshme të shoqërisë, që ata fëmijë të kenë një të ardhme të sigurt dhe të kenë një fëmijëri të lumtur pa probleme dhe pa vepra penale, ashtu që ne shohim çdo ditë që jemi pjesë e vazhdueshme të këtyre proceseve. Ky sukses për Andin base ishte i pritshëm duke marrë për bazë që titullin kampion bote po e rrëmben për të dytën herë me radhë, por momenti kur e dëgjoj emrin e tij si fitues i këtij kampionati do të mbetet i paharruar. Ai thot se koreografinë e ka përgatitur për 2 muaj rresht, ndërsa synimi i tij mbetet që të bëhet kampion për 3 vite rresht. Ndjenja kur mora vesh se kam fituar ishte e paharrueshme. Dhe mu desh dikundi di muaj ta ushtroj koreografin. Gjatë këti rukëtimi më kanë ndihmuar prindërit e mi normalisht, edhe koreografi, edhe gjithashtu trenerat e mi prej Gostivari, Sarita, Selmani dhe Vunet Neziri. Kishte pra shumë pjesmarës, por vetëm 5 veta hyrën në finale. Qëka ndronë për të ardhme? Të bëhem kampion për 3 vite rresht. Dhe krenaria më e madhe çdo prindi pa diskutim që është suksesi i fëmisë së vet. Edhe prindi i Andit uron që çdo prind ta përjetoj këtë ndjesi që po përjeton ai për momentin. Apelon që të gjithë prindërit të merren sa më shumë me fëmijët dhe t'u plotësojnë ditët me aktivitete të sferave të ndryshme. Thekson se vështirësitë e familjes për ta ndjekur në këtë rrugtim janë të mëdha, por ato zbehen përballë rezultateve që po shënon Andi. Kjo është një ndjenjë e papërshkruar. Uroj që çdo prind në këtë botë, këtë fëmijë, këtë fëmijë ta përjeton këtë ndjenjë. O mune si prind çdo herë, ne si prind si familje çdo herë djalin e kim, domethënë Andin e kina përkrah në maksimum dhe të vazhdojnë ata përkrahim në maksimum. Kësaj radhe djali kishte shumë konkurrencën e kishte shumë të madhe për ngrasim për vite të tjera, për shkak se ndrua dhe kategoria, prej children kaloi në juniors. Normal edhe me kalim me ndrimin e kategorisë edhe konkurenca ishte shumë ma e vështirë. Për ne si familje vërtet e ka qenë shumë vështirë, po kur bisedohet, kur ka rezultate, në thonë ne normali jenë ndrejnë, jenë shumë krenarë. Dhe apeloj të çdo prind që fëmijët sa ma tepër të angazhojnë në për sportin, në për aktivitetet ndryshme. Ndërkohë që Andi për të dytin vit me radhë fiton titullin kampion botëror në vallëzim, ndihma institucionale për ta mbështetur në këtë rrugtim, i cili patjetër që është i kushtueshëm, mbetet ende në kuadër të premtimeve. Andi Ismaili është antar i studios së vallëzimit iDance nga Gostivari, por është pjesëmarrës edhe në përthuajse të gjitha aktivitetet kulturore që po organizohen në Gostivar.